jemi gati po filloj. Lërin t'ju falenderoj për prezencën. Sot ishim të nderuar që të mirëpresin Prishtinë, Komisionerin Varhelyi dhe bashkëpunëtorët e tij, që sjellin në Prishtinë një lajm fantastik, një lajm shumë të madh për Ballkanin Perëndimor edhe për Kosovën, të planit të investimeve dhe të rimëkëmbjes ekonomike për Ballkanin Perëndimor në vlerë totale prej 28 miliardë euro, për cilave 9 miliardë janë grante që i jepen vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ky është lajmi kryesor që komisioneri sot sjell në Prishtinë, pas plot bisedave që kemi pas në Bruksel, disa takime radhësi, për cilën falenderoj komisionerin dhe gjithë bashkëpunëtorët e tij. E them me shumë kënaqësi që projektet që ne kemi propozuar si qeveri për të bërë pjesë e këtij plani të investimeve për Ballkanin Perëndimor janë përfshirë plotësisht. Përfshirë këto autostradën Prishtinë-Merdar, hekurudhën Prishtinë-Merdar, gazpërqusin nga Maqedonia e Veriut, trajtimin e ujrave të zeza në Prishtinë, fazën e dytë e IBL-Pensit, infrastrukturën broadband, projekte që lidhen me dekarbonizimin dhe projekte të tjera. Kjo është një lajm shumë i mirë dhe unë besoj që për 3-4 vite do ta ndroj komplet. Do t'i ndroj pra rrethanat ekonomike në Kosovë edhe në regjion. Dëshiroj të falenderoj Komisionerin edhe Bashkimin Evropian për disbursimin e 50 milion euro ndihmë financiare për Kosovën, ndihmë makrofinanciare për Kosovën këto kohë të vështira të pandemisë dhe të problemeve me të cilat ballafaqohen bizneset edhe ekonomia e Kosovës. E sigurova komisionerin që ne jemi të vendosur për të përpara reformën e agjendave evropiane. E them me kënaqësi që sot ne prezantojmë publikisht para qytetarëve bashkë me komisionerin dokumentin e ri të agjendave të reformave evropiane 2, ku listohen obligimet kryesore, detyrat kryesore, reformat kryesore që duhet t'i ndërmarrin të gjitha institucionet e vendit. Ne tani me kem pranuar raportin për Kosovën nga Komisioni Evropian, ku jepen vlerësime sigurisht për sfidat që ka vendi, po dhe jepen vlerësime për vendosmërinë e kësaj qeverie për çu përpara këto reforma dhe për t'i prekur sfidat kryesore që nga këndvështrimi i Bashkimit Evropian. Vje mirë që Komisioneri dhe Bashkimi Evropian i vlerëson këtë gatishmëri të qeverisë për të adresu këto sfida. E them me kënaqësi që në 4 muaj të qeverisjes tonë, fjalën korrupsion e kemi larguar nga diskursi publik. Edhe kem tregu vendosmëri të madhe në organizimin në luftimin e krimit organizuar. Aksionet që janë zhvilluar para 2 javë po vazhdojnë ende, edhe do të shihni edhe tjerat në ditët në vim, në gjithë vendin pa përjashtim për të vendosur rend dhe ligj. Cep më cep. Me mbështetje të partnerëve tanë ndërkombëtar. Dëshiroj të falenderoj Komisionerin, Bashkimin Evropian për mbështetjen e vazhdueshme në këtë drejtim. Folëm edhe për procesin e dialogut, një proces i rëndësishëm në për cilin po kalojmë me plot sfida, me tema të vështira, por të rëndësishme për të përmbyllur marrëveshjen e paqes në mes të 2 vendeve. Sigurisht, liberalizimi i vizave mbetet çështje shumë e rëndësishme për qytetarët e Kosovës. Ne kemi plotësuar kushtet në vitin 2018 dhe mbie mirë që dhe në raport theksohet që Kosova i ka plotësuar këto kushte dhe shpresoj që Bashkimi Evropian vendet anëtare të lëvizin përpara në këtë drejtim. Mbie mirë ta them që komisioneri mirë kupton plotësisht ndjeshmërinë e kësaj çështje edhe për qytetarët, edhe për lëvizjen e studentëve, të bizneseve, edhe gjithë qytetarëve të Kosovës. Komisioner, fjala është për ju.
Thank you very much, Prime Minister. First of all, I would like to thank the Prime Minister for having me today. This is my first visit as European Commissioner in Pristina. It's long overdue. I've been prevented by the crisis, the COVID crisis, but we are almost in a weekly contact with the Prime Minister. He often comes to see me in Brussels. So we have started to work together from very early on in his mandate, and I'm very glad that I have such a strong and committed partner in him in working together for Kosovo. So for me, today marks the day when I think I brought some good news, not only to Kosovo, but to the entire region. As you may have noticed, this Commission is committed to the Western Balkans, and it is committed from the first day in office to reinforce our relations and our presence in the Western Balkans, and also to do more for our relations with the Western Balkans. We have started to work with the renewal of the enlargement process. In that, we had to restore the credibility, both for the Western Balkans, but also for our member states. This was marked by the adoption of a new enlargement methodology, which was a success, and the member states were ready to accept it. And then we overcame the other major difficulty to get the agreement on opening accession negotiations with Albania and North Macedonia. We have delivered on that one as well, as the second major part of our new strategy. And the third one is right in front of you, which is the economic and investment plan. We have been committed from the very first day to change and help to change the realities on the ground in this region. Realities meaning the economic reality for the businesses, for the people, but also the economic and sociological opportunities for the people of this region. And this is why I think that the economic investment plan can be a game changer for the region. It can change significantly the landscape of this region within 4 to 5 years. As the Prime Minister pointed out, we are allocating 9 billion euros of grants, and we are in coordination with our international financial institution partners to create an additional 20 billion euros in guarantees for the region. This is 1/3 of the GDP of this region, the whole region. We expect this plan to boost the economy of the region by at least 3 to 4%. This is a major contribution. This could be a major contribution to the economic recovery after the COVID crisis. When setting out the priorities, we have been working together with the Prime Minister and also the other leaders of the region in listening to the region. What are the main priorities, needs through which we can create an investor's climate, which is the most attractive, and through which we can create growth and jobs as fast as we can and as long-term as we can. So the plan, what you see, and its priorities is a joint work. As the Prime Minister listed all the flagship projects, you will find the priorities of this government embedded in our strategy. And we need to implement this strategy together. And we are hopeful that with the additional
regional elements that this plan brings about, because this is a regional plan. If you look at it, you will see that it has regional participation, it has regional impact, and it will have regional benefit. But for that, we need everybody in the region to implement this plan and cooperate with one another. This is why it is crucial to have a single economic area in the Balkans, because these investments will only bring the benefits if these investments work regionally. You see that the projects we are suggesting are all having a regional impact. So, for us, this is a big day. I do hope that you also consider it to be a major offer from us. And just like any offer, it comes with some requests. And the request is, and we have gone through at length with the Prime Minister, is to speed up the reforms, because these investments go hand in hand with the reform efforts. I know that your government is very committed, but it has to be even more committed in speeding up the work on the reforms related to the rule of law. But also, we need all the necessary capacities to be in place to be able to use these funds, to absorb these funds, as they say in Brussels. So this is going to be a major challenge where we're going to be helping you and we're going to be working with you. But to demonstrate your commitment to our member states, you will have to deliver much faster on the reforms. Turning to the report, I think that we have been providing you with a fair assessment. We have not been shy pointing out where the shortcomings are, but we haven't been shy about commending you on your results. So I think what you will find back in the report describes the situation, but also the tasks ahead. And we need a real acceleration of the work. This is also going to be my message to the Parliament. And on the visa liberalization, there's not a single meeting we haven't discussed this issue. I'm trying to help to convince the member states about the need to provide visa liberalization for Kosovo and for the Kosovars, because our assessment still holds that you have met all the benchmarks. But our assessment is not enough, because it is not the Commission who makes the decision. We make the proposal, but not the decision. We need to convince our member states to vote for it, and this is what we're working on together with the Prime Minister. Thank you very much. Zariqi Radio Televizionin Stënie, kam një pyetje për komisionarin Varhelyi. Po lidha me liberalizimin e vizave, në fakt Bashkimi Evropian po synon që përmes investimeve në Ballkanin Perëndimor ta ngrisë ekonominë në këtë rajon, por Kosova, siç dihet, e përmendi edhe kryeministri, por e përmendet edhe jo që është vendi vetëm në Ballkanin Perëndimor që nuk ka liberalizim të vizave. Sipas odave ekonomike në Kosovë, asaj amerikane të Kosovës dhe të tjera, thonë që mos liberalizimi i vizave ndikon direkt edhe në ekonominë e vendit. Faktikisht Kosova prej vitit 2018 e thatë edhe ju i ka plotësuar të gjitha kushtet për liberalizimin e vizave. Ishin 99 kritere, 95 kritere, siç i dim. Por a mund të quhet ky si një dështim nga ana e Bashkimit Evropian për mos unitet që Kosova të ndeshkohet në këtë formë pavarësisht që i ka plotësuar të gjitha
kushtet për liberalizim të vizave, apo kur mund të i bindni ato vende që të japim një përgjigje qytetarëve nga zyrtarët e lartë e Bashkimit Evropian se kur do të ndodhë liberalizimi i vizave në fakt, cili është viti më i përafërt që mund të ndodhë kjo çështje. Faleminderit. Well, I can see that this is not only a very important issue for the public, but it is also a very emotional one. But emotions in these sort of issues don't necessarily help. So what I can tell you is that, yes, all the benchmarks the Commission has set are met. Still, as I said, we have to convince the member states. And convincing the member states is no easy job. And convincing the member states will only happen if we can demonstrate with progress on the ground, with daily work and delivery, what the Prime Minister is doing, that they can trust that there will be no abuses after the visa liberalization, there will be no bogus asylum claims, and no organized crime impact on the EU member states. And this is what we're working on. So give us a bit of time and space to achieve this. And we will get there. Dobar dan, Anđelka Ćup, televizija Prva i televizija B92. Pitanje za komesara. Komisar, malo pre je premijer samo spomenuo dijalog između Beograda i Prištine. Možete li vi da nam kažete da li je za dalji napredak i Kosova i Srbije važan dijalog, koliko je važan i da li je jedan od uslova za dalji napredak, odnosno za učlanjenje u Evropsku uniju, međusobno priznanje, odnosno priznanje Kosova od strane Srbije? Hvala. Thank you. As you know, I'm not participating in the dialogue, so it's very difficult for me to give you an update on it. It is Mr. Lajčák, our special representative, and High Representative Josep Borrell, who is dealing with the dialogue. But I don't want to claim innocence on this one, because I discuss a lot with Prime Minister Hoti, but also with President Vučić. Where are we? I see that there is progress. There is engagement. I also see that, of course, this is no easy negotiation that they have to make. But gradually, there's a momentum building up. I see that Mr. Lajčák is investing heavily. I also see that our American partners are also regaining interest in the process. Lately, we've seen the Washington Agreement. Very many of the elements that you see in the Washington Agreement, you will find back also in our economic investment plan. So we have convergence. And I'm hopeful that we can succeed in the not too distant future. But as I said, I'm here just providing the back office and anything I can help with from my portfolio. Lejoni të them për çështjet e dialogut, edhe sigurisht falenderoj zotin Lajčák edhe komisionerin dhe gjithë Bashkimin Evropian për krijimin e një atmosfere krejt tjetër për këtë proces. E them me kënaqësi që kemi bërë progres nga korrigu e këndej kur kemi filluar këtë proces. Me rëndësi të thuhet është ekziston konsenzus i plot shoqëror në Kosovë për proces të dialogut. Dhe kjo
qeveri është përkushtuar për këtë proces. Sigurisht ka tema të vështira, të cilat duhet të gjejmë formën se si i tejkalojmë drejt marrëveshjes përfundimtare. Kryeministër, faktikisht një pyetje pak jashtë këtij takimi, e keni rithemelu Ministrinë e Integrimeve Evropiane, apo i bëni vend PDK-s në qeveri me formimin e kësaj ministrie? Faleminderit. Vje mirë që e hapa këtë për ta sqaruar, që të mos markohen, sepse sot jemi për një temë tepër të rëndësishme, veç lexoni më me kujdes vendimet që e merr qeveria. Kemi filluar kur e kemi shkri Ministrinë e Integrimit brenda zyrës së kryeministrit, patëm filluar përgatitjen e ligjit për Agjencinë e Integrimeve Evropiane. Në takimet që kam pasur me komisionerin në Bruxelles, duke i studiuar edhe përvojat e vendeve të tjera, jemi dakorduar që kjo të mos shkojë drejt një agjencie, sepse edhe ashtu jemi në proces të zvogëlimit të agjencive në kuadër të qeverisë, po të shkojë drejt një zyre për integrime evropiane brenda zyrës së kryeministrit, me një person që do të jetë në krye të asaj zyre për të menaxhuar strukturat ashtu si kanë ekzistuar të Ministrisë së mëparshme të Integrimeve Evropiane, dhe me zëvendës kryeministrin drejton Selmanaj, që mbulon plotësisht nga aspekti politik. Dhe unë mendoj që kjo është çësia më e mirë kur një zëvendës kryeministër është përgjegjës për portfolion e integrimeve evropiane për të mbikëqyrë punën e krejt të qeverisë sa i përket procesit të integrimeve evropiane. Pra, nuk po krijohet ministri e re, kemi filluar një koncept dokument, dje kemi mbyll atë çështje dhe javën tjetër do ta kemi vendimin e qeverisë për rregulloren e organizimit të zyrës kryeministrit ku përfshihet edhe zyra për integrimin evropian. Vlerëta Dalloshi të Vëklan. Deshta një pyetje është për kryeministrin dhe një për komisionerin. Grenell ka thënë se SHBA-ja do të angazhohet edhe për marrëveshjen politike ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kush do ta ketë rolin udhëheq, SHBA-ja apo BE-ja, apo do të ketë koordinim ndërmjet këtyre dy vendeve dhe ku do të bëhet marrëveshja, në Washington apo në Bruksel? Ndërsa për komisionerin, pse nuk do ta takoni presidentin e Kosovës Hashim Thaçi kur dihet që keni takuar dhe do të takoni presidentët e vendeve të tjerë të rajonit, pasi që në agjendë nuk shihet ndonjë takim me presidentin Hashim Thaçi. Lidhur me pyetjen e parë, ju dini që kemi arritur një marrëveshje për normalizim ekonomik, që është hap i madh drejt marrëveshjes finale dhe procesi dialogut tash vazhdon në Bruksel. Sigurisht ne kemi nevojë për mbështetje të plotë dhe për koordinim të plotë edhe me Washingtonin në këtë proces. Well, on your question, to my knowledge, the president is not in the country today. That's right. And this is why I cannot meet him. Kryeministër, duhet më ju citu në dy deklarata që keni bërë brenda 4 ditëve të fundit, një me 3 tetor dhe një me 6 tetor lidhe me dialogun Kosovo-Serbi. Me 3 tetor thoni, nëse gjatë kësaj periudhe një vit nuk arrim të përmbyllim marrëveshjen me njohje reciproke, ne vazhdojmë si shtet i pavarur dhe fillojmë me bashkëjetu si dy vende fqinje që nuk e njohin njëri tjetrin kaq. Kështu thoni në klan Kosova në oksigjen. Ndërkohë me 6 tetor thoni, edhe nëse duhet 1 vjet, 2 vjet, 5 vjet, do të dialogojmë derisa të arrijmë marrëveshjen finale për njohje reciproke në kufit ekzistues. Kryeministra, mundi më na sqaru çysh e mendon qeveria e Kosovës dhe ju si kryeministër dialogun me Serbinë, nëse keni vendosur afate, cili është ky afat? A përfundon me atë pikën e famshme që thatë ju se jeni ndjekë që e keni nënshkruar të mos aplikoj Kosova në zgjatë ndërkombëtare, apo mos zgjas deri në 5 vjet varësisht se kur mund të akordoheni si dy palë? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Dy deklarata që e lexuat të mijat qëndrojnë plotësisht dhe nuk janë kontradiktore. Kemi hyrë në proces të dialogut për marrëveshje paqe, marrëveshje përfundimtare që duhet të përfundojë për të përmbyllet me normalizim të plotë të marrëdhënieve. Kur arrihet ky normalizim i plotë? Vetëm me njohje reciproke. Ato që kam thënë dhe që po them prap, ne jemi të përkushtuar për dialog. 1 muaj, 2 muaj, 1 vjet. Nëse përmbyllën këtë marrëveshje do ishte shumë mirë për qytetarët tanë, do ishte shumë mirë për Serbinë, për krejt regionin dhe për BE-n që të integrohet ky region përfundimisht në BE. Po nëse nuk arrijmë marrëveshje përfundimtare, s'kem çfarë bëjmë, po them prap.
do të vazhdojmë si dy shtetet pavara, fqinje, që nuk e njohin njëra tjetrën. Kaq. Faleminderit shumë.